Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Donaldi feston ditëlindjen, Borat fyen heshtjen dhe uron publikisht. Donaldi dhe Romeo Vesha i ditën e djeshme 1 shtator kanë festuar ditëlindjen e tyre të 27. Binjakët më të njohur shqiptar morën urime të shumta, ndërsa Donaldi kishte vendosur që dhurata për fansat në këtë ditë speciale për të, të publikonte një këngë. Hesht po konsiderohet një dedikim për Borë Zemanin për periudhën që ata ishin të ndarë. Nëse mendoni se ditëlindjen e tij e injoroi Bora, e keni gabim. Prezantuesja e gjeti mënyrën e saj që edhe publikisht të uronte të dashurin e saj për ditëlindje. Bashkimi me të cilin nuk është konfirmuar ende nga asnjëra palë, të paktën në rrjetet sociale. Moderatorja ka publikuar dje një video krahas së cilës ka shkruar: "Urime, urime", shoqëruar me gota shampanje. Të gjithë e kanë parë si dedikim për partnerin e saj. Kujtojmë se pak ditë më parë në Sun Hill Festival nuk mungoi as Donaldi, ku i shoqëruar ishte pikërisht nga partnerja e tij Bora Zemani.